Jo rastësisht u zgjodh gjimnazi i Vushtrës si vend për promovimin e librit të Gjevatlahut. Personazhi i këtij është Zymer Haziri, profesori që mbajti gjallë arsimin e këtij qyteti gjatë regjimit serb duke lëshuar shtëpinë për shkollë. Autori thotë se kujtimet për Hazirin nuk e lanë të qetë pa shkruar për veprën e tij. Portretit të Zymer Hazirit, se si veprojnë atëtorët e vërtet për ideal, për kom dhe atëpëj. Ish profesori vdish në moshën 53 vjeqare, 8 dit pas maltretimeve brutale që ja bën policët serb në ditën e mësuesit 7 mars 1995, kur hynë dhunshëm në shtëpin e ti për të ndaluar mësimin. Ish nxënësit thonë se mësimi ilegal ishte i vështirë për ta. Çdo herë syti kemi pas nga dyrët e oborit, çdo qast u pleqen policia kur vishin mëna qit pej shpis. Edhe kolegët emocionohen teksa e kujtojnë si njeri që jetën ja fali arsimit. Indiri thonte, me vjen keq që nuk i kam edhe kate tjera të gatshme për të liruar. Ndërsa familjarët janë krenar me pararësin dhe nxënësit që i pritën. Bora kryesore e kanë pas nxënësit dhe ish profesorët. Në promovim u tha se shkolla Shqipe mbijetoi pikrisht fal veprimtarëve të këtill.